Qëta çka po tham qëtash o musliman e kuptojnë veç ata që kanë moshë ma të madhe. Ti si i ri veç ngohe edhe të bjen men diku çka po thom. Ka thonë Muhamedi alejhi selam kur dalsh prej shpisë, lute Allahun azze ve xhel që me të rujt Allahu azze ve xhel ty që ti vet mos me deviju ose mos me të deviju dikush. Ti vet mos me rrshit ose mos me ba rrshitje dikush ndaj teje, domethonë të ban zullum pa dashje. Ti vet mos me ba zullum. Ose dikush mos me të ba zullum ty. Ti vet mos me u tregu injorant ndaj dikujna, ose dikush mos me u tregu injorant ndaj teje. Domethënë me këta të ka kallëzu Muhamedi alejhi selam që kur të çelsh derën e dalsh prej shpisë, lute Allahun azze ve xhel me të rujt, veç Allahu mundet me të rujt kur dalsh prej shpisë. Ose ban ti injorancë, sillesh ti keq, ose sillet dikush keq me ty. Ose ti ban zullum, ose dikush të ban zullum. Ose ti rrshet, ban gabime, ose dikush rrshet, ban gabime ndaj teje. Domethënë, me këto na ka mësu Muhamedi alejhi selam që këtu përjashtë kur dalsh, lute Allahun azze ve xhel kur dalsh prej shpisë, se veç Allahu mundet me të rujt. E di që si i ri nuk na kupton, mirëpo kur t'i bajsh do vjet ki me na kuptu inshallah.